Parada shqiptare në New York, një fest e identitetit dhe krenarisë kombëtare. Mirë shqiptar marshuan dje në rrugët e Manhattanit si pjesë e paradës dedikuar diasporës sonë në New York. Shqiptarët manifestuan kulturën dhe identitetin ton kombëtar me flamoj, valle dhe muzikë. Festimet kulmuan me një koncert e aktivitete kulturore në rrugën 72 në një atmosferë bashkimi dhe krenarie shqiptare. Në zemër të Manhattanit, mijëra shqiptar nga gjitha treva dhe diaspora u mblodhën të shtunën për të bashkuar paradës, por dhe festës shqiptare në New York. Ngjarja organizuar nga Albanian Roots shënon një nga momentet më të rëndësishme të bashkimit kulturor të komunitetit shqiptar në Shtetet e Bashkuara, duke sjellë gjallëri, krenari dhe emocion në rrugët e qytetit. Paradën e paraditës së shtunës me orën lokale nga Center Park West për të vazhduar përgjatë rrugës 81 në 68th Street, duke të rrequr vëmendjen e qytetarëve amerikanë dhe turistëve të shumë. Pjesëmarrësët mbanin flamuj kuqezi, veshje tradicionale dhe pankarta me mesazhe që pasqyronin lidhjen e fortë me rrënjët shqiptare. Banda muzikore, valltar popullor dhe këngëtar të njohur interpretuan gjatë gjithë marshimit, duke kthyer eventin në një festë të hapur. Në përfundim të paradës, festimet vijuan me një koncert dhe aktivitete kulturore në zonën West 72 Street. Parada shqiptare është një ngjarje festive, ajo është një manifestim krenarie, uniteti, trashëgimie që kalon brezat dhe kontinentet.